As I was sitting out there, people were saying to us, are you from Africa? Are you from Asia? Are you from here, Brazil? We are from London. Ndërsapo bëshim gati për koncertin sot, dikush prej jush po na pyeste, jeni nga Afrika, jeni nga Azia, por ne u thamë që jemi nga Londra. And we've come to bring you good news. Dhe kemi ardhur të sjellim një lajm të mirë. This is a gospel choir. Ky është kori ungjillit. And the gospel means good news. Dhe ungjilli do thot lajm I mirë. It's the good news about Jesus Christ. Është lajmi I mirë për Jezus Krishtin. It's life transforming. Është jetë transformuese. We're living in a world where we're hearing lots of bad news. Jetojmë në një botë që dëgjojmë shumë lajme të këqija. Many people are in crisis, in frustration. Shumë njerëz janë duke kaluar kriza të ndryshme. Many people are unhappy, rejected, alone. Shumë njerëz janë të vetmuar dhe janë të palumtur. Many people don't even find or feel they have any purpose for living. Madje shumë njerëz nuk kanë gjetur qëllimin për se jetojnë. But we found that Jesus Christ is a good reason to live. Por ne kemi gjetur arsyen se Jezus Krishti është një arsye mirë për të jetuar. In him there is good news. Dhe ky është lajmi I mirë. And as the choir been singing with great joy and exuberance. Dhe ndërsa pat që kori po këndonte I gëzuar. It's because we have personally come to realize that. Sepse ne kemi kuptuar. We're not bringing to you a religion. Ne nuk kemi ardhur të sjellim një fe. Religion has helped no one. Feja nuk ndihmon askënd. But we're bringing to you good news about Jesus. Por ne kemi ardhur të sjellim juve lajmin e mirë për Jezus Krishtin. The life transformer. Ai që transformon jetën tonë. The one who can give a new life in exchange for the old life. Ai që na jep një jetë re në vend të jetës së vjetër. The one who can give a reason for living. Ai që na jep një qëllim për të jetuar. The one who can give purpose for life. Ai që na jep qëllim për të jetuar. The one in whom we can find peace and joy and satisfaction. Tek ai ne mund të gjejmë paqe dhe kënaqësi. All the things that money cannot buy. Të gjitha këto gjëra paraja nuk mund t'i blej. As Jesus walked the face of this earth. Ndërsa Jezusi eci në faqen e kësaj toke. He brought about change. Ai solli ndryshim. He brought change that people never knew was possible. Solli ndryshim që njerëzit nuk e kishin parë kurrë më parë. He gave hope where there was no hope. Ai dha shpresë aty ku nuk kishte shpresë. Peace where there was no peace. Paqe aty ku nuk kishte paqe. He made people realize that there were different levels to life. Ai dha njerëzve të kuptonin se kishte nivele të ndryshme në jetë. We're very physical people. We're physical. People. Yeah, ne jemi njerëz që jetojmë këtu. But there's also another dimension to us. Ka edhe një dimension tjetër, I cili është njeriu ynë shpirtëror. Our inner man. Njeriu ynë I brendshëm. That needs to come alive. Që duhet të bëhet I gjallë. Jesus showed people. Jezusi u tha njerëzve. That there's hope beyond this earth. Që ka shpresë për te kësaj jetë. But there's also hope on this earth. Dhe ka shpresë për këtë jetë. Wherever he went, people said never has there been a man like this man. Kudo që ai shkoi, njerëzit thanë se nuk ishin dëgjuar kurrë. Never has there been a man that's done the things that this man has done. Askush tjetër nuk ishte bërë gjëra të tilla më parë. Never has there been a man that's performed the miracles this man has performed. Askush nuk ishte bërë mrekullit që ai bënte. Jesus said if you believe on me you shall have everlasting life. Jezusi tha, nëse beson tek unë do të kesh jetë të përjetshme. And he introduced them to everlasting life. Dhe ai prezantoi njerëzit me jetën e përjetshme. And that's what we have today. Dhe ky është mesazhi që ne kemi sot. Life in Jesus Christ. Jetë në Jezus Krishtin. There was a man that came to Jesus in John chapter 4. Ishte një njeri që erdhi tek John, tek Jezusi. He was in a crisis. Ai ishte në një krizë në jetën e tij. The Bible says he was a wealthy man. Bibla thotë se ishte njëri I pasur. He had money. Kishte para. He had status. Kishte një status. A good reputation. Kishte një reputacion të mirë në shoqëri. But his son was dying. Por biri I tij po vdiste. And with his good name and with his wealth and with all his money, he couldn't give his son life. Me gjithë paranë e tij, me gjithë reputacionin dhe famën që ai kishte, nuk mund ta shëronte fëmijën e tij. But he heard about this man named Jesus. Por ai dëgjoi për këtë njerëz quajtur Jezu. The life giver. Njeriu që jepte jetë. The life transformer. Jetë transformuese. The miracle worker. Njeriu që bënte mrekulli. And so he went to Jesus. Dhe ai shkoi tek Jezusi. And he said Jesus. Dhe I tha Jezusit. I need you to come to my home. Kam nevojë që ti të vish në shtëpinë time. My son is dying. Biri im po vdes. He came to Jesus. Ai erdhi tek Jezusi. With a crisis faith. Në një moment ku ai ishte në krizë. In the midst of his crisis. Në mes të krizës së jetës. He realized the only person who could help
helping was Jesus. Ai kuptoi se njeriu I vetëm që mund ta ndihmonte ishte Jezusi. He found Jesus. Ai e gjeti Jezusin. He said, "Come to my house." Dhe I tha, "Eja në shtëpinë time." My son is dying. Biri im po vdes. Jesus said to him. Jezusi I tha, "Go your way." Shko. Your son is whole. Dhe biri ju do të shërohet. And on the word of Jesus. Dhe me këtë fjalë nga Jezusi. He received a confidence. Ai mori konfidencë. He believed what Jesus said. E besoi atë që Jezusi tha. And he began his journey home. Dhe filloi udhëtimin për shtëpi. When he almost got home. Ku po arritë në shtëpi e tij. His servants came to him. Shërbëtori erdhi dhe tha. And they said, "Your son is well." Biri u shërua. He said, "When did my son become well?" Dhe njeriu tha, "Kur u shërua?" And they told him. Dhe ata I than. He realized. Dhe ai e kuptoi. It was the moment. Se ishte momenti. When Jesus spoke the word of life to him. Kur Jezusi I çka tha. It was the moment Jesus said to him. Kur Jezusi I tha. Your son is well. Biri yt. It was the moment that he believed what Jesus said. Ishte momenti kur ai besoi fjalën e Jezusit. When he told his family. Kur I tha familjes tij. When he told his servants. Kur I tha shërbëtorëve të tij. The Bible tells us. Bibla thot. That they all believed. Të gjithë besuan. They received ata morën a faith besim in believing in Jesus. Dhe besuan tek Jezusi. They realized ata kuptuan that Jesus se Jezusi was the miracle worker. Ishte njeriu që bënte mrekullinë. If you act upon his word. Dhe vepronte sipas fjalës. If you do what he says. E bënte atë që thoshte. Miracles can take place. Mrekulli bëheshin. Every one of us. Çdo kush prej nesh këtu. That stands before you today. Që qëndrojmë përpara jush. We've acted on what Jesus has said. Ne kemi vepruar në këtë gjë. We have believed on him. Ne kemi besuar atë. And he's transformed our lives. Dhe ai ka transformuar jetën tonë. We have hope. Ne kemi shpresë. We have peace. Ne kemi paqe. We have joy. Ne kemi gëzim. We have a reason to live. Ne kemi arsye për të jetuar. We have something to give to you here in Albania. Ne kemi diçka për t'ju dhënë sot këtu. We give to you Jesus. Ne ju japim Jezusin. The life changer. Njeriu që ndryshon. The miracle worker. Ai që bën mrekulli. The son of the living God. Biri I Perëndisë së gjallë. In this our world. Në këtë botë. In this our day. Në këtë ditë. Jesus. Jezusi has the power. Ka fuqinë. To change lives. Të ndryshoj jetë. Any person. Çdo person. In Christ. Në Krishtin. Is a new creation. Është një krijim I ri. He paid the price. Ai e pagoi shmimin. He gave his life. Ai e dhaje të tij. He died upon the cross. Ai tishte kryq. He rose again from the dead. Ai gjallë sot. He's alive today. Ai është I gjallë sot. Bring about change. Dhe solli ndryshim. Traveled to 67 nations of this world. Un kam udhëtuar 66 vende të botës. I have seen the power. Dhe kam parë fuqinë. Of God. E Perëndisë. I have seen people. Kam parë njerëz. Healed by the power of God. Që shërohen. I have seen what Jesus is doing today. Kam parë atë që Jezusi do bëjë sot. And he wants to do the same in Albania. Do të bëjë të njëjtën gjë në Shqipëri. So we bring you the gospel. Ne ju sjellim ju Ungjillin. Lajmin e mirë të Krishtit. We are not ashamed. Ne nuk kemi turp. We are not afraid. Ne nuk kemi frikë. We know it works. Ne dim se funksionon. We know he's the miracle worker. Ne dim se ai bën mrekulli. We know he's a life transformer. Ne dim se ai transformon jetën tonë. We want you to know him too. Dhe ai do që edhe ti ta njohësh. God bless you. Zoti ju bekoft. Ora ti. Ora ti.